Më shumë se 20 artistë të panelit nga Shqipëria, Kosova, Malizi dhe Maqedonia e Veriut janë bërë pjesë e kolonisë koloniare në një prej zonave turistike të kësaj krajine. Të gjithë piktorët janë tërhequr nga ngjyrat e forta të vjeshtës leskoviçare, duke u përqendruar vetëm tek peizazhi. Edhe vjeshta e këtij viti ka sjellë në këtë koloni piktorësh që kanë qenë edhe herë të tjera mrekulli, ashtu siç ka pasur edhe piktorë të tjerë që vinin për herë të parë, të cilët nëse një vit më parë kanë hedhur në të lajo ngjyrat e vjeshtës në kushte të tjera atmosferike në koloninë e këtij viti, kanë qenë të detyruar të punojnë pa praninë e rrezeve të diellit, pasi moti ka qenë një fort i favorshëm në punët e tyre. Vjeshta është gjithmonë bukur. Nuk po na prind shumë sepse po ka shi, po edhe me shi prap natyra gjithmonë e bukur është. Gjithmonë natyra shfaqet me forma të kamot ndryshme. Tu bëhet me sa dihet kolonia e katërt në Ersek, për mua është e para. Edhe me kënaqësi se gjithë ato miqtë e mi më thanë që është një vend shumë i bukur edhe na presin shumë mirë në Ersek. Është vend i bukur, me gjithë ato syrje, me gjithë ato male, me atë gramozë të bukur, një mrekulli. Sot piktura jonë është peizazh me tyde nga natyra. Është natyra më e bukur që mund të gjendet në pa, duke mos e krahasuar me se të gjitha vendet e Shqipërisë janë të bukura, por kjo është e veçantë. Unë kam dobësi sepse kam bërë shkollën në Korçë dhe këtë rrugën më ka shoqëruar gjatë gjithë kohës. Sa herë kaloj është mrekulli. Është viti i tretë që vi në Kolonjë, që marr pjesë në këtë kolonjë të organizuar nga promocioni i librit dhe vërtet këtë radhë është diçka ndryshe nga herët e tjera. Dy herët e tjera koha ka qenë shumë e bukur me diell ashtu, po qengër ka edhe më bukur kur qengër ka kohë e vrentur dhe shi. Për mua është viti 4 që vi në koloninë e Kolonjës. Dhe po punojmë një peizazh nga Barmashi, e cila pasuron gryk në Barmashit edhe vjeshtë në fshatin Barmash. Është e 4-ta herë që marr pjesë. Vi gjithmonë me kënaqësinë e Ersekut, dhe gjithmonë këtu kemi bërë punë shumë të bukura, qoftë për mikpritjen që na bëjnë këta, qoftë për organizimin. Jemi shumë të kënaqur. Natyra është jashtëzakonisht shumë e bukur. Për organizatorin Fatmir Toçi, tashmë kolonia koloniare është kthyer në një traditë, edhe për këtë tërheq vëmendjen e piktorëve shqiptar edhe për te i kufive. Është bërë traditë që dhe falë dhe mbështetjes dhe dashamirësisë të jashtëzakonshme të pushtetit vendor të bashkisë Kolonjës, kryetarit e rioni saj që për fat vjen nga fusha arti dhe kupton se çdo thotë mbështetjes artit. Është edicion i katërt dhe kur bëhet fjalë për Kolonjën kemi një interesim të jashtëzakonshëm të piktorëve që gjithë duan të vinë në Kolonjë. E para për resurset e jashtëzakonshme që ka Kolonja në fushën e natyrës në radhë parë, të kulturës, të mikpritjes të jashtëzakonshme, pse mos themi edhe të kuzhinës, kulinarisë, që nuk çuditemi që edhe fluksi i turistave rritet pikrisht besoj për këto do të jenë arsyet kryesore. Punimet e piktorëve të trevave shqiptare do të ekspozohen në sheshin rilindja të qytetit të Ersekës.